sot, sot premte ora 6 Top Albana Radio. Përshëndetje miqtë të pasori, kthehemi si çdo të premte në Top Albania Radio me Edi Manushin. Mirëmbrëma Glen. Redi Jupi. Mirëmbrëma. Lorenzo Emini. Mirëmbrëma. Gzim Sinemati. Mirëmbrëma. Si ishte kjo javë për ju? Nga një Tiranë ku çmimi i naftës nuk njeh limite. Vetëm rritet. Vetëm rritet. Si su ul jerrull. Gjithë botën ulet të rritet se arrita kuptoj. Ne me Edin këtë javë kemi na ka bërë një gjë për shtypje. Edhe tham ta diskutojmë në radio që vetëm një gjë që nuk ka pa lek në këtë jetë. Edhe thot vetëm majë. Jo. Djathi i djathi i çarkut. Ishte pa. Është një shprehje në fakt e kemi huazuar dhe i na lejon që t'ia huazojmë nga Fred Sako. Dhe në një debat nga ato që bëjmë ne për rrethin 4 orë, se Glendi është autor i rrethit 4 orë, do përgatitim misionin e javës. Ishte një batutë shumë. O mani tha. O more, një gjë është gratis tha. Djathi i çarkut miu. Do të jesh gratis në botë. Çdo gjë që pagesin. E bukur. Gjithsesi unë mendoj që po na mësoj të ushqejmë edhe me luk boshe, kështu që. Po e sfidoj edhe djathin e çarkut. Sinemat, si ka qenë kjo javë jotja? Javë mirë ti, Glendi. Aha. Javë që kulmoi sot me një datindje në FSHF. Dhe duket ti e ke parë fotografinë apo s'e ke parë? Jo, s'kam parë. Fresh i FSHF-s 40 veta, ndron datindjen e presidentit. Është video. Është video. Unë kam parë foton, janë duke kërcyer, nuk e di, po do të thoja që më kujtua sot kur pash ato skena, thash, ishte një njëne që na ka bënë qesh para ca vitesh kur i uronte president Duka, i thoshte që do terrori ju tha më shumë se futbolli. Thash ky paska qenë i zgjuti, thash ne paskemi qenë budallëj. Se futbolli ka kohë që ka vdekur sa i paron. Kurse mua diçka më kujtoi kur ishim të vegjël që festonim ditëlindjen e Xhaxhemerit dhe më thoshte babi kërçe kërçe sa më lart. Se kuptoja dot, tani po e kuptoj që u dash ka kërcyer lart. Jo. Ky më që kërceu për babin, por ky kërceu edhe kur isha arbitër, disi kërceu. Ba mirë babi. Atëherë se festonte ditëlindjen. Ba mirë babi dhe mamin atje ke ku i ke çuar atje se pa ata nuk rihet. Gjithsesi kinezërira, kur shikoi këta punojës të FSHF-s, më duket ata të kapur peng. Si që ka përpeng gjithë komiteti futbolit, kështu që ne kemi mision të gjithë njerëz të sportit kemi mision që të shërojmë dhe ata se dhe ata e të marrë peng. Se është e pa mundur, është nuk ka, nuk e dija ka në i vënd botës që ndodhë kjo gjë që më ndodhë këtu. Manush, dhe më falë, ke këtë teme që jemi dhe festimin më të bukur sot e ka bërë Gjigja, ka bërë tre gola. Ky pra është, tre gola special. Ky është Gjigja. Tre gola special. Ky Gjigja paska qenë talent i madh dhe më duket se ai, unë përmendë çik që kanë ditën në Nienë se Ferit vjet. Po ky paska një sportiv frikshëm tjetër. Po themi gjë tjetër, miqi ka qenë Nienë se Ferit, po ky tani ka filluar të ngjajë me Fortuzin, me Zogun. Ta kujton çik. I ka gjithë golat inteligjent, nuk ka gol koti. Një gol të parin e kishte më shumë teknik, një gol tjetër me gjuajtje në tërkëndsh, i ka gjithë golat larmishëm. Fakt është dhe ka përsëri të jashtëzakonshëm dhe fizik, ka një freski, kërcen shumë letar lezetshëm. Tani çdo gjë është kon gol në fakt, apo ta shikosh. Nga do gjuan. Po, dëgjoj tani fati shkoi çik ndaj letarit talentuar. Me sport ose. Dy vetave i shkojnë kudo që gjuajnë, dhe Halandit edhe Xhixhës. Ai tiri është bërë si Halandi shqiptar. Edhe vjet bën një sezon shumë mirë, por jo pa merit, Seferi ja mori skenën. Në, po të shikosh shumë golat Seferit, shumë kombinim me dyshe, shumë hapje zonës, por shumë konsum të kundërshtarëve i bën të Gjigje. Pra vërtet një lojtar shumë i mirë. Dhe është një lojtar i cili vjen nga një ekip, po themi se ishin Laçi, i cili pat një histori edhe sepse nuk e don, por nuk e di, do thonë e larguan si pa dëshiruar. Tirana e mori për zëvendësuar. Një nga dy lojtarë do luante Seferi me ngon, kështu ishte plani fillestar. Plani fillestar, ëh. Spostojnë ngon. Dërkohë që ai spostoi ngon, plus që atko u larguan edhe Kale dhe futbollist tjetër Torrasa që pavarësisht atyre, duke sigur plotsoi gjithë ato ashtu. Sidoqoftë Glend për të mos krijuar iluzionin që ne po flasim për derbin, jemi duke folur për një ndeshje që është luajtur sot. Informoj njerëzit që do java e 7 e kampionatit shqiptar, janë 3 ndeshje, 2 janë luajtur. Pikrisht Erzeni me Ignatia nga barazuar 0-0 dhe Tirana Laçi 3-3. Dhe 3 golat e Tiranës janë shënuar Gjigja dhe një barazim. Për këto 3 golat e Gjigjës sot jemi duke folur që njerëzit akoma nuk i kanë marrë. Gjigja dhe një ka shënuar 8 gola. Po luhet dhe Vllaznia Partizani. Ka filluar në orën 17:45, Vllaznia Partizani, kryendeshja e javës. 24.
vetëm se më bëri përshtypje dy gjëra, domethënë, një e para kjo ndalesa e Tiranës mbas derbit, sigur nuk kishte sot atë euforinë e derbit që po jep gjithmonë një derbi mbrapa. Ndales në të gjitha aspektet, më glen, që ke tifozët që tifozët nuk shkuan shumë pak tifozët. Çfarë duan tifozët e Tiranës mbas atij derbi? Unë mendoj që do ikin gjithë për të përshëndetur lojtarët. Si shpjegohet? Ti thua shumë pak tifozët, ti s'kishe fare tifozë. Skisa për shumë pak tifozë të Tiranës, shumë pak. Sa i preferoj me kokra, domun mund të numëroj. Unë për shembull edhe Arieti numëroje. Ajo pjesa e tifozave ultra të Tiranës gjithmonë mbushej, domethënë në çdo ndeshje. Edhe sot ishte edhe ajo, ishte gjysmë. Mos më duket se është ka shumë ndikim nga dita dhe nga ora. Duhet të dinë që ora 2 është mbarojnë gjithë institucionet buxhetore, po themi është orari. Të premten të gjitha mbarojnë pak më herët. Janë, domethënë është njëra kush do të shkojë në stadium shkon. Koha ishte e mirë, temperatura ishte optimale. Ekipi vinte pas një performance shumë të mirë. Por e kemi thënë që është katandisur kampionatin në vetëm 4 ndeshje në gjithë vitin. Institucionet shkojnë në stadium kur është derbi dhe kur lokomtarja shkon në stadion. Unë kam bërë një analizë me veten time për punën e tifozëve që kanë përshtypjen që gëzimi i deretit nuk do i pëlqej. Njerëzit nuk kërse s'kan qeftikin stadion. Po njerëzit duan nivel ndeshjesh derbi çdo javë. Tani do bëj një lidhje të kësaj gjë me çfarë ndodh në Europë. Në mesjavë del presidenti Realit Madridit dhe thot: "Unë thot, me Liverpoolin kam luajtur në këto 5 dekada vetëm 6 ndeshje. Pse mos të luaj unë me Liverpoolin çdo muaj? Pse mos të kem tifozët e Realit Madridit mundsinë ta shohin Haaland këtu çdo muaj, po ta shohin vetëm kur ti bish shorti?" Është ideja Superligës, nisë, duke u referuar pak NBA, ai bën një lidhje me NBA. Patjetër që është ideja Superligës, po un po them që duke menduar, duke dëgjuar këtë në këtë diskurs dhe duke zbritur këtë në ambient shqiptar, njerëzit nuk është se duan futbollin, po njerëzit duan nuk duan laçin përballë Tiranës, sepse ky është një lloj snobizmi i panevojshëm. Më përpara, po ta krahasoj me atë kohë, po ta krahasoj me atë kohë ç'i ndodhte. Mbas derbit, lutë Vllaznia, lutë Besa Luftari, domethënë kishe tani ai nga kjo do të luaj me Ignatin, me gjithë respektin për këto skuadrat e vogla që kanë ardhur superiore. Do luaj me Laçin, do luaj me Bylisin, me Kastriotin. Tifozi tradicional i Tiranës. Nuk i thot asgjë. Nuk i di çfarë është kjo për ballë Tiranës. Atë në gjë më shkurtë se shumë gjatë. Manush. Po jo, vlen si logjik? Kam humbtuar, kam humbtuar Manush. Manush, ke provuar ndonjëherë shkosh në një lokal që ka menun e gjatë dhe thon ky lokal e qan filan meze, thon vetëm atë do marrim të tjerë sot me Lorenzimin ishim i drek. Dgjoj Manush, është një lokal, çfarë them emrin, se është reklam ose antireklam, mos ja thuaj, që ka vetëm një gjë midis 20 gjërave, edhe ti shkon vetëm atë gjë merr se atë e qajn. Mirë, pra në një vot futbolli on dashurosh me një gjë është i mbaruar fare, edhe ka vetëm një gjë, vetëm derbin. Ti tash do ti çosh dhe në vende të tjera, po në derbi ai mezi mbushet. Edhe ai sa shkojnë se është Partizani. Nuk mbushet me vështirësi në derë. Para se të shkojmë në publicitet, Lorenz. Aty ku isha unë, biletat nga 50.000 lekë kishin marrë njerëz. Para se të shkojmë në publicitet, Lorenz, sa ne kemi frytë derbin, ha? Minuta 28. Se s'ka pasaj shumë njerëz sa u. 0-0. 28-0-0 në Shkodër, Vllaznia Partizani. Shkojmë publicitet dhe rikthehemi për shërim pas. Paso, çdo të premte ora 6, Top Albana Radio.